Është në dorë të kryeministrit, do me thënë në dorë që ta kuptojmë, është në dorë të kryeministrit të Kosovës e pranon apo jo, pra është ai që do t'i hap rrugën një jeshile këti draft statuti për t'u aplikuar? Nuk ka gjasa që të aplikohet ai draft status i tillë siç është prezentuar dhe kjo marrveshje e tillë siç është dakorduar në 19 prill të vitit 2013. Ajo duhet të rishikohet tërësisht dhe të themi të pakoja Ahtisarit. Republika e Kosovës nuk mund toleroj shtetin e dytë, Republikën e dytë serbe në Ballkan. E tepërt është ajo që është në Bosnjë. Ka ardhur koha që të rishikohet Republika Srpska në Bosnjë dhe vendimet e Daytonit, sepse kanë defunksionalizuar tërësisht Republikën e Bosnjës. Një gjë e tillë nuk mund të përsëritet në Kosovë. Ata që kanë qenë promovues të Republikës Srpska në Bosnjë dhe një pjesë e diplomatëve aktual që janë aktiv dhe pro krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, janë ata që do të duhej të kuptonin më mirë se çdo kusht tjetër, sepse pas shyra është në Bosnjë. E qartë. Mirë, ju falenderoj shumë, zotë Rama Baja. Falenderit për intervistën. Mirë.